Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur sot në podcastin Monitor Business Plus, podcast i cili ka në fokus biznesin, ekonominë dhe tregun. Dhe sot kam nderin të them që kam ftuar në podcastin e radhës Eva Laro, një nga supermarketet më të mëdha në vend, ku operon dhe në një nga fushat më të vështira në vend, atë të prodhimit. Përshëndetje Eva. Përshëndetje Ermila. Atëherë, si lindi ideja, interesi juaj për të hyrë në këtë sektor? Është më të vërtetë një nga sektorët më të vështira në vend, i cili ka shumë ndryshime. Në fakt, disa vite më parë asun se i kisha imagjinuar që do të isha pjesë e një industrie të tillë. Ekspozimi im i parë ka qenë rastësor, motra ime ka punuar për shumë vite në këtë industri dhe unë kam asistuar atë dhe kompaninë ku ajo punonte për të dalë jashtë tregut italian që në ato punonin ato kohë dhe kështu unë ekspozova me kompaninë dhe duke asistuar në disa takime të ndryshme, kryesisht me klient gjerman, kuptova që kishte një oportunitet dhe një mundësi shumë të madhe biznesi, pasi ekzistonte një lloj boshlloku ndërmjet asaj që kërkonin klientët dhe asaj që ofronte fabrika. Pikërisht për të mbushur këtë boshllok, ideja e parë ishte për të krijuar kompaninë Efa Solution, e cila u krijua në prill të 2015-s. Kështu nisi rrugtimi im në këtë industri, por gjithmonë si një kompani ndërmjetësuese ndërmjet klientit dhe fabrikave në Shqipëri. Tashmë është fabrika Prodhun. Është në prodhimin në fasoneri. Atëherë, Prodhun ka më shumë se 600 punëtorë, punonjës tani. Pse Prodhun dhe pse nisi, pse në prodhim tashmë, pse në fabrikë? Siç e përmenda, Efa Solution ishte kompania e parë, pas rreth një viti, po themi punë, filluam të kuptonim që, shpesh për të mbajtur rezultate, për të siguruar biznesin, ne do na duhet të kishim një terren ku ne të operonim dhe të garantonim cilësinë e shërbimeve dhe të produktit që ne ofrojmë te klientët tanë. Dhe menduam që mënyra më e mirë për ta bërë këtë ishte duke hapur fabrikën tonë. Pra, pas kompanisë së parë, në tetor të 2016-ën, së bashku me motrën time, ne vendosim të hapim fabrikën Prodhun. Prodhun në fakt do të thonë Progressive Dynamic dhe mendoj që i shkon filozofisë biznesit që ne donim të ndërtonim. Dhe kjo është arsyeja që Prodhun u ndërtua, në më pak se 2 vite ne arritëm 1000 punonjës, sot jemi diku te mbi 650 punonjës dhe fatmirësisht po provojmë të rritemi pak nga pak duke synuar të tejkalojmë numrin 700 brenda muajit korrik. Eva, në treg nuk ka shumë supermarkete vajza, edhe besoj se ka vështirësitë veta, shohim që është një sektor i dominuar nga meshkuj, për ty a kanë dalë vështirësi për ty gjatë rrugës, vetëm për faktet që ju ishit një supermarket e themër? Për qenë sinqert, në fakt jo, unë nuk e kam ndjerë peshën e të qenurit femër si një pengesë në këtë rrugëtim. Nuk e di nëse është rastësore apo vërtet ndodh kështu më shumë në rasteve, po vërtet për mua nuk ka qenë një pengesë. Përkundrazi, unë shpesh e konsideroj dhe avantazh të qenurit femër, po jo vetëm në terrenin në Shqipëri, po themi, po kryesisht në biznes. Pra me pak fjalë nuk mund të them që ka qenë e vështirë për mua si femër. A ka ndikuar në jetën tuaj në balancën midis jetës jashtë punës dhe jetës në punë? Industria jonë është një industri shumë dinamike, ka shumë variabla, ka shumë gjëra të paparashikuara dhe kjo jep një kompleksitet i cili sigurisht nuk është i lehtë për të menaxhuar. Vitet e para nuk kanë qenë të lehtë, sigurisht unë kujtoj 2-3 vjetet e para që vërtet kam pas një ndikim të madh në jetën dhe në balancën ndërmjet jetës time dhe punës. Por tashmë me krenari e them që e kam tejkaluar këtë gjë dhe vërtet kam një balancë të mirë ndërmjet jetës dhe punës. Sigurisht unë çdo ditë e mbyll punën orën 4, ne fillojmë herët, ne fillojmë në 7, po 4 e gjysmë mbaron dita ime e punës. Dhe kam mënyra pasaj tjera si të ndihmosh mendjen për ta ndalur, se nganjëherë është mendja ajo që nuk ndalet mbas punës. Por mund të them që me krenari që ja kam dalë për të krijuar këtë lloj balance. A ka ndikuar ky lloj mentaliteti ose kulturë pune për ty si femër tek punonjësit e tu? Për mënyrën se si ti krijon politika lehtësuese për to, duke qenë se ju keni mbi 86% të punonjësve vajza, gra, a ka ndihmuar ose a ka ndikuar ky mentalitet në krijimin e politikave? Ani të qenurit femër si drejtuese sigurisht më bën më të ndjeshme ndaj femrave të tjera që ne kemi në kompani. Kjo përqindje e lartë e femrave tek ne është edhe në rolet menaxhuese, pra pak a shumë qëndron në të njëjtat nivele dhe sigurisht kemi dhe një rëndësi të veçantë femrës, duke filluar së pari në mënyrën se si ajo ndihet. Pra,
që të ndihet e vlerësuar, që të ketë një zë dhe të ndihet e realizuar me veten e saj. Po flasim për një shtresë popullsie që ndoshta edhe nuk kanë pasur mundësitë në jetë të shkollohen, të kryejnë një universitet, por ne aty japim mundësi duke i dhënë e para kushte pune të mira, ku ato respektohen, por edhe mundësi për të trajnuar dhe për të marrë pozicione patjetër më të mira, si në pagë, por edhe në pozicion. Ne kemi shumë menaxherë të cilët janë ngritur nga brenda, pra ne e promovojmë shumë pjesën që kur krijohen role të reja, të parët që shihen janë personat brenda kompanisë. Dhe vetëm në rastet specifikave të veçanta mund të vendosim që të bëjmë zgjedhje nga jashtë. Pra gjithmonë mundohemi të japim këtë mundësi. Pra e thënë shkurt, respektin, duke i dhënë respektin që ndoshta dikujt dhe mund t'ju ketë munguar, dhe dyta mundësi për të promovuar veten, për të marrë ekspertiza të reja dhe për të fituar dhe më shumë të ardhur, sigurisht. Unë e përmenda edhe pak më parë që nuk ka dhaj shumë si përmarseve gra, femra, ose mos si përmarseve të reja. Mendon se tregu është i vështirë për të, apo është i pamundur, cilat janë disa nga arsyet pse vajzat nuk e marrin guximin për të vendosur në një biznes të ri? Tani unë mendoj e para lidhet ndoshta edhe me të qenurit femër, ne si natyra jemi pak më të matura. Edhe kur vjen puna për analizën e riskut, mendoj që jemi pak më të përmbajtura kur ndërmarrin vendime, dhe mundësisht mundojmë të eliminojmë atë vendimarrje që lidhet me rreziqe më të larta. Në fakt, unë nuk jam shumë e tillë, pra unë jam pak më riskuese, unë në tërsi riskoj në projekte edhe më sfiduese, por mendoj në tërsi kjo është ndoshta ajo që i bën femrat më pak të guximshme. Mendoj një pikë tjetër e rëndësishme është ndoshta dhe aksesin kapital. Kjo mendoj nuk vlen vetëm për femrat, mendoj vlen kryesisht për të rinjt, pra persona në moshë pak më të re, dhe aksesi, mungesa aksesin në kapital, po ashtu është një pikë që i pengon bizneset, kryesisht i pengon të rriten, po nga njërë dhe startupet ka nevoj për ato mbështetjet e para. Po prapë nuk mendoj që është, nuk e shoh si të pamundur, dhe në këtë realitet shqiptar që ne jetojmë, që dhe madje do doja të inkurajoja, personat që kanë ide, kanë ambicie, çdo gjë mund të realizohet me shumë punë sigurisht dhe me një ndoshta vizion të qartë në atë që do të bësh pa bërë kompromise në cilësinë e asaj që do të bësh. Por mendoj se një pikë të cilat ne nuk para referohemi ose nuk para përmendet është që vajzat zakonisht ose gratë, femrat zgjidhin mendojnë se puna do ndikoj të jeta e tyre familjare, do ndikoj në mënyrën se si ato rrisin familja, se si familja e tyre do duke të cilësin e jetesës. Nuk para e marrin hapin, sepse mendojnë se çdo gjë do vendoset para biznesi dhe pastaj familja. A mendon se ky është një rast ose ky është një arsyet? Mund të jetë, por unë mendoj që nuk duhet të jetë. Këtu mund të përmend rastet e shumë vajzave, zonjave, mamave të mrekullueshme që ne kemi në punë role drejtuese. Angazhimi tyre në biznes nuk është më i pakët se angazhimi im në biznes. Që do thot, këto janë nëna, mama shumë të mira, zonja shumë të mira, bashorte shumë të mira dhe menaxhere shumë të mira. Shumë prej tyre mund të kenë ndodhur që të kenë rritur dy fëmijë, pra të kenë kaluar 2-7 zani gjatë kohës që punojnë me ne. Nuk e shoh as pak të pamundur, sigurisht është e rëndësishme që të ketë një vizion të qartë se si do ta ndërtosh të biznes. Nëse biznesi rritet dhe kompleksiteti rritet, nuk mund t'i bësh vetë të gjitha. Kjo mendoj që është çelësi i suksesit, të krijosh figura, të delegosh, të besosh, fillimisht të pranosh që ndoshta dikush tjetër dhe nëse nuk e bën punën aq mirë sa ty, ti do t'ja lësh atij ta bëj ose asaj, dhe në fakt mua më ka rezultuar që ai apo ajo e kanë bërë punën më mirë se ç'un do ta bëja. Në çfarë se ne flasim për organizatat që ndihmojnë ose organizatat ndihmuese, shoqëritë, të cilat kanë një dorë në support ndaj biznesit. A janë të pranishme dhe a ndikojnë në rritjen e biznesit në vend? Unë në fakt e kam parë në dy drejtime. E para është ndihma që mund marrësh nga projekte ndryshme dhe me banka të ndryshme, përfshirë dhe ato europiane për gratë në biznes, pra ka një lloj avantazhi dhe programe të veçanta për të mbështetur këto gra, pra kanë qenë fonde që ne i kemi marrë dhe i kemi përdorur. Nga ana tjetër janë organizata të cilat ne bashkëpunojmë për të ndërtuar një urë komunikimi edhe për stafin tonë dhe për zonjat që ne kemi. Për shembull, vlen përmend këtu UN Women, pra
organizata ndërkombëtare e UN Women, të cilat organizojnë sesione ndryshme po ashtu dhe brenda ambienteve tona në sallat tona të trajnimit, ne kemi bërë seminare ndryshëm për dhunën në familje. Si të ndërgjegjësojmë zonjat qoftë për vete apo për njerë, për të tjera, për mike, për ose të afërm që ato kanë, që kanë dhunë në familje, gra që dhunojnë. Pra kemi rritur ndërgjegjësimin që speak up, pra fol, edhe kërkon ndihmë. Pra këto janë ato, si thua, metoda ndryshme që ne përdorim në një farë mënyrë për të treguar që shikoj mund të kesh një mbështetje diku. Ne falem shumë për jetën e një supermarkete, për jetën e supermarketeve gra, por flasim një çik për Prodhun. Prodhun është një nga kompanitë të cilat edhe pse kanë ndjerë vështirësitë të cilat po ndodhin në treg, është ende duke u rritur. Cilat janë ndryshimet e fundit edhe ku t'ja kontribon këtë rritje? Në fakt, viti 2023 nuk ka qenë një vit i lehtë, si për ne dhe ashtu si kundër gjithë industria në Shqipëri, lokale, pra, por edhe në botë, ndërkombëtare. Ka qenë një krizë goxha e vështirë, mund të them do shta më e vështirë se ajo e Covid, plus e shoqëruar pasaj me problematikat shqiptare, si që ishte kursi i këmbimit, dhe elementë të tjerë të cilë sigurisht e kanë vështirësuar dhe pati të kanë rritur humbje tona gjatë kësaj periude. Por unë kam gjithmonë këtë besimin që në periuda më të vështira e para bëjmë më të mirë, kurse më të mirë, më produktiv, më eficient, jemi më të fokusuar. Dhe 2023 pavarësisht vështirësive ne na ka bërë më të mirë, ka qenë më të kujdesshëm nivel kostosh, në siç e thash rritjen e produktivitetit. Pra ka shumë gjëra që mund t'i bëjmë më mirë dhe ka ende rrugë për të bërë. Po përveç kësaj, po ashtu nuk kemi ndalur. Pra kemi qenë të qartë që, okay, ky është një vit i vështirë, e dy po do përfundojmë në dhjetor, pra, cili do jetë impakti financiar. Çfarë hapash duhet të marrim afat shkurtër, sepse vazhdimësia e biznesit ishte në plan të parë. Dhe në ndërkohë nuk kemi ndalur duke folur me klientë të rinj, me klient potencial, me klientët ekzistues. Dhe unë sot mund të them që në këtë moment të vështirë, ne jemi në një moment të mirë, pra aktualisht niveli urdhrave është rritur dhe kemi filluar dhe po kërkojmë në fakt që të rrisim kapacitetet prodhuese si në linjat e qepjes dhe në ato të montimit. Gjë që më gëzon pa mas mua dhe gjithë stafin dhe është dhe një tregus që po, ne ja dalim dhe në situatat të tila dhe për më tepër besoj që do tjetë edhe më premtuese. Kjo lidhet gjithë përpjekjet që ne bëjmë. Cilësia e produktit që ne ofrojmë, cilësia e shërbimit që ne ofrojmë klientëve tan, tregon që ato na mbështesin në momente të vështira. E përmend që vazhdon të jetë një situatë e vështirë, lokalisht dhe globalisht, por fal marrëveshjeve të mira që ne kemi bërë me klientët tanë ekzistues, po ashtu kemi dhe lajme të mira për dy klientë të rinj që ne i kemi shtuar në këtë moment që po ashtu është delikat për të shtuar klientë të rinj. Kështu që këtyre unë u atriboj këtë po themi stabilitet aktual, po dhe mundësin për rritje të mëtejshme për të arritur optimalen aty ku ne ishim, sepse ende aktualisht nuk jemi në optimalen e biznesit ton, me shpresën që brënda e këti viti do të arrim aty ku ishim, le themi në fund të 2022-shit. Kjo është ajo që ne planifikojmë të bëjmë. Eva, disa nga këta klient janë disa nga brendet më të rëndësishme në botë të fashion. Më të përmendin disa prej tyre? Po, me shumë krenari në fakt do ta fillojmë me Prada, pasi ka qenë klient të cilin ne kemi shtuar në 2023, pra në vitin tonë më të vështirë. Unë shpesh e përmend si klienti që na solli buzëqeshje në një moment të vështirë dhe jam shumë krenare të shoh që në një periudhë për më pak se një vit e gjysmë, ne kemi, domethënë volumi i biznesit me ata u rrit, u trefishua stin mbas stine dhe sot prodhojmë një sasi të konsiderueshme për ta. Kjo na përkthel në fakt sedrën, për të kuptuar që po, ne mund bëjmë një cilësi të tillë, po një klient i tillë na beson dhe ajo që na bën më tepër krenar është që ne vazhdojmë të punojmë drejt për së drejti me klientët. Pra ne nuk punojmë me ndërmjetësues dhe kemi marrëdhënien e drejtë për drejt duke njohur duke marrë ADN-n e tyre, duke marrë kërkesat e tyre mbi cilësi, por në njëjtën kohë dhe satisfaksioni dhe kënaqësinë që ne marrim nga ato feedback pozitive. Pra ka qenë një ndër ndoshta projekte më të suksesshme. Dhe po ashtu dhe në këtë stil ne kemi pasur një rritje gati dy fishe të urdhrave të tyre në këtë kohë ku vazhdojnë që shumica klientëve në botë kanë kurje. Ka qenë në fakt ndër të paktët edhe në segmentin e luksit ka qenë ndër të paktë brende që ka pasur rritje. Po ashtu jemi rritur edhe me klientë të tjerë ekzistues dhe siç e përmenda, edhe me dy klientët e rinj, njëri është francez dhe njëri spanjoll,
me të cilët presim fillojmë me njërin prej tyre në korrik dhe tjetrin në shtator. Pra, to janë ato lajmet e mira që kemi sjell të stin. Kjo është një arritje shumë e madhe, sepse po të shohësh, do të thënë, po të shohësh të dhëna tani, është që shumë kompani po falimentojnë. Jo përmendët është euro, është kërkesat, janë kostot e brendshme, po janë këto gjëra të cilat ju i merrni përsipër. Është një risk që ju merrni përsipër. Dhe një nga arsyet pse unë isha e lumtur që ju mora sot në intervistë, sepse ju mora në podcaster, se kompania juaj është një nga ato të cilat po vazhdon rritjen dhe është një optimizëm që 2024-2025 do jetë më mirë. Cilat janë planet e Evës për 2025? Në vitin 2025, në fakt, unë dua që të realizojmë ato plane që ne do duhet të realizojmë në 2024, për të cilat u anulluan gjatë vitit 2023 përgatitja, u anullua për shkak vështirësive të atij viti. Planet tona janë të rikthehemi pra të qenë një fabrikë optimale, duke shfrytzuar gjithë kapacitetet që ne kemi dhe gjithë kostot fikse, dhe po ashtu të bëjmë atë hapin e madh drejt ndërtimit të një kompani, të një fabrike digjitale, Digital Smart Factory. Pra, ky është qëllimi jon që ne do të kompletoj digitalizimin e operacioneve tona dhe sigurisht do të na mundsoj që ta ngrejmë biznesin në një nivel më të lartë, si nga pikpamja e produktivitetit, por edhe matës së performancës së punojësve në punë dhe pse jo duke shtuar edhe benefitet e tyre në varësi të meritokracisë të secilit prej tyre. Pra, këto janë ato planet që ne kemi. Vazhdimi pa tjetër në sustainability apo në qëndrushmëri, sa vjen fjalët në shqip. Në qëndrushmëri. Për në qëndrushmëri, kjo është një element shumë i rëndësishëm për gjithë klientët që ne punojmë dhe ne pa tjetër çdo ditë e më shumë e përmirësojmë këtë gjë dhe pa tjetër finalizimi i klient, pra client mix, pra i mixit të klientëve dhe portofolit produkteve që ne kemi, i cili na ofron çmime më të larta për të qenë për të mbuluar kështu kostot, të cilat siç e përmendëm kanë qenë në rritje përfshirë edhe këtë impaktin e euros. Pra, kjo është strategjia që ne kemi të rrisim nivelin e klientëve me të cilët punojmë, që do thotë sigurisht edhe cilësia, se asgjë nuk vjen vetëm nga një ran, cilësia për kushtimi dhe rrjedhoje dhe çmimi dhe përfundimi i një fabrike të digitalizuar. Eva, ne folim shumë për biznesin, por unë dua të di cila është Eva jashtë pune, disa nga hobit e saj, edhe ku përkushtohet më së shumti. Të ruash një balancë mendore shumë e rëndësishme, si në pjesën e biznesit, pra të sjellurit gjatë orarit punës, po ashtu edhe në qetësin që të duhet jashtë orarit punës. Dhe unë të gjë kam zgjedhur ta bëj nëpërmjet sportit, sigurisht më parë edhe nëpërmjet jogës, por sporti është më kanë ndihmuar shumë, fakt. Momente më të vështira më kanë ndihmuar për të qartësuar mendjen, për ta qetësuar atë dhe meditimin patjetër. Përveç sportit që mundohem të jem sa më në rregull, kjo është diçka që tashmë më vjen me kënaqësi, pra nuk është më një sport. Çfarë më pëlqen tjetër, patjetër miqt, familja luan një rol të jashtëzakonshëm në jetën time, por edhe miqt edhe të udhëtuarit. Vazhdoj të udhëtoj shumë, më pëlqen të vizitoj vende kryesisht jashtë Evropës, Azia ka një vend veçantë ku në Afrikë mundohem kryesisht të shkoj në vende që janë shumë ndryshe nga ajo, nga kultura jonë e përditshme, sepse kjo më jep edhe një lloj relaksi më të madh, po patjetër është ajo kurrëshja e parë të kulturave ndryshme. Mund të them që mbas orës 4-4:30 një person i zakonshëm, dikush më pyeti si fle gjumë, a fle mirë me gjithë këto mendime të biznes, me gjithë këto ngarkesë, më thash po fle shumë mirë. Top. Kështu që mundohem pikërisht për të ruajtur këtë ekuilibrin mendor. Pra nuk mjafton vetëm ta mbyllësh punën 4:30, por është rëndësishme të arrish të ekuilibrin e mendjes, që është shumë e rëndësishëm për mua, për të afërmit e mi dhe për gjithë bashkëpunëtorët e mi në fund të ditës. E kuptoj. Nëse sa ne do flisim para 10 vitesh, a e mendon te Eva që do ishte këtu ku ishte, ku është tani? Në këtë industri jo. Unë në fakt kam pasur këto spikatur këto tiparet e sipërmarrjes, pra të entrepreneurship. Kujtoj edhe në karrierën time të mëparshme, kam parë se të filloja këtë iniciativë, kam punuar në kompani shumë të mira ndërkombëtare, kam pas karrierë të mirë ndërkombëtare dhe kujtoj një nga shefat e mi që më thoshte që mendoj që një ndër gjërat që unë do të fumbas nga skuadra ime një ditë është ky shpirti jot i sipërmarrjes, se mendoj që një ditë do hapësh biznesin tënd. Dhe e kam pasur, pra nuk e kam pasur në fillimet e mia, në fillim më çdo një punë dhe e kam bërë mirë dhe kam
pasur këtë lloj përqase që unë do ta bëj mirë punën që më jepet, jo se dua ta arrij këtu ose atje. Pastaj sigurisht nxit jetë më tejshme dhe fillon ambicia për karrierë, patjetër që ka pasur një rol tek unë. Por pas disa vitesh, duke pasur pozicione drejtuese, ndjeja që çdo ditë më shumë më vinte ndjesia e të pasurit të diçkaje ku unë mund të merja më shumë risqe. Unë me ndjesitë mia, me intuitën time, me aftësitë analitike apo vizionin, mund të merja përsipër projekte që ndoshta ishin më sfiduese. Mund të them diçka që nëse më parë çdo 4 vite ndjeja këtë sfidën për të bërë ose për të qenë ose një kompani të re ose pozicione të reja, në këto 90 apo 10 vjet në këtë industri jam vazhdoj të ndjej mende sfiduar, sepse në këtë biznes nuk mbaron kurrë sfida apo mundësia për të bërë më mirë, dhe kjo më mban gjatë gjithë kohës, kështu në lëvizje. Eva, unë të falenderoj shumë për intervistën. Ishte një nga intervistat më të preferuar për mua. Faleminderit, Armila, dhe unë shijova bisedën me ty. Ky ishte podcasti Monitor Business Plus nga unë Armila Toska. Dëgjojmë herë tjetër.